kështë e një sëri temash, për shkak se ishte edhe raporti vjetori tyne që u shqyrtu, me gjithë se nuk arritëm me votu, votimin e lam për një mbledhje tjetër, mirë po temat që u shqyrtun, kishin bëjnë kryesisht me funksionimin e ZRE-s dhe kryerjen e detyrave të tyre, si bërd, në raport me mbrojtjen e interesave të publikut. Çka vërehet është tendenca që në të shumtën e rasteve bordi mos më mbrojt interesat e publikut, por të disa kompanive private në veçanti, e gjë që nuk besoj se reflekton mirë edhe në kryerjen e detyrave tyne si bord siç parashihet me ligj. Kemi duke fillu prej praktikave grabiçare që zbatën të zëmë kompania KEDS, soj për këtë kyqev bizneset, ku bizneset detyrohen me pagu mira euro, vjetra mira ma dje, e përveç pagesës që e bojnë detyrohen edhe me bo blerjen e pajisive apo trafove për me u kyqë në rjet, për në ryshe nuk kyqë në rjet. Pra kjo është një praktik grabiçare dhe një shantaj ndaj bizneset, po ashtu diskutu edhe liberalizimi i tregut, problem që është më tepër strukturor, për shkak se rezulton që prej privatizimit të KEDS-it, ku të njëjtën kohë janë privatizuar edhe distribucioni, edhe furnizimi, e ndonë janë qitë një kompanie. E tashti ka edhe probleme me liberalizim tregut, gjë që në paraqet shkakton probleme edhe me integrimin në tregun rajonal evropian. Tjetra gjë që u diskutu, madje pat një debat të nxehtë, ishte edhe tema e miratimit të tarifave nxitëse, pra në vendimin e fundit të bordit, ose në mbledhjen e bordit që është mbajtur me 27 nëntor të vitit kaluar, atëherë kur kishte vakum institucional, pra ishte një qeveri në tranzicion, i cili vendim bazohet po ashtu në një udhëzim administrativ që ishte nënshkruar gjatë një vakumi institucional në vitin 2017, pra atëherë kishte transferim prej një qeverisje në tjetrën, pas zgjedhjeve ishte nënshkruar udhëzim administrativ, edhe problemet që kanë dalë nga disa gjetura saj përket koncentrimit të licencave, saj përket fidi ose tarifave nxitëse për energji solare, ku ka dalë, ka rezultu se një pronar që ndërën prapa 6 licencave, gjatë që nuk do duhet të ishte për shkak se paraqet pozit dominuse. Për gjitha këto, mendoj që ne, si grup parlamentar, do të shtymë për para formimin e një komisioni hetimor, në mënyrë që të shkojmë deri në fund kësaj çështje edhe ta zbulojmë se në fakt edhe ta bëjmë një vlerësim rreth punës së bordit. Pra të shihet se a më të vërtet po e zbatojnë ligjin për me mbrojtë interesat e publikut apo ka edhe devijime prej ligjit. Domethënë siç është raportu, ka të bëjë me kompaninë Devolli dhe kompanitë të ndërlidhura me të cilat kryesisht janë të regjistruar në Malt e për me fshih pronësinë edhe kanë apliku me emra tjerë, pra janë me emra të ndryshëm prej kompanisë OM, edhe kanë apliku për me të i kalu atë kufizimin që është prej 3 MW. Unë shpresoj që do të kemi më shtetin edhe të partive tjera, për shkak se po bëhet fjalë për një interes të publikut. Pra ZRE-ja, me gjitha vendimet që i merë, ka ndikim në tarifat e energjisë elektrike, pra tarifat e prekin çdo qytetar të i veni. Edhe çdo çmim ekstra që paguhet, nënkupton që kemi, do të kemi, ose në të ardhmen, na imponohet rritja e çmimit të energjisë elektrike. Ne, si deputet, që përfaqësojmë interesin e popullit, nuk do dojtë të lejojmë një gjatë tjilë.